paka shumë drafti saj konsiderohet si një, le të themi, një përpjekje e Partisë Socialiste për të mbyllur derën në komisioneve hetimore. Ju si e konsideroni? E konsideroj se jemi gjithmonë në kushtet e një demokracie që bëhet gjithmonë e më e paekzistueshme në aktualitetin e politikës shqiptare, gjendë çdo mënyrë, çdo mjet për ta ngushtuar atë që janë parimet kryesore të pilastrat kryesorë të një sistemi demokratik, me justifikimet nga më absurdet, parasi mendoj se derisa zoti Berisha është një person, një deputet i parlamentit shqiptar, nuk ka asnjë lloj palishmërie dhe asnjë lloj justifikimi për drafte të tilla apo për deklarata të tilla. Pra, mendoj se nga njëra anë shoh si një arrogancë gjithmonë më të dhunshme të pushtetit, të majorancës. Nga ana tjetër e shoh dhe një si frikë të tyre, pasi nuk mund të përballojnë apo nuk duan të përballojnë asnjë lloj konkurrence politike apo asnjë lloj opozite. Dhe fakti se përmend zonën e Tabaku apo të tjerë të deputet të opozitës shqiptare, duhet na bëj të reflektojmë. Mendoj se emrat që janë përmendur nga zoti Fele duhet kanë një qasje më transparente, më komunikative, më qartë. Qoftë përthej emrave apo liderve të opozitës, du të kenë një qasje më qartë apo të bërë një deklaratë apo të çka tillë, pasi kur nëse do ndodhte të mua dhe dikush do sillte emrin tim në sheshjen e parlamentarizmit shqiptar apo të një debati të tillë mediatik publik, do kisha një reagim, të thoja se ku isha. Pra shoh shumë probleme, shumë gjëra të cilat